Disë jam, tash më t'i e bërë një biliarder, je lodhur gjithë natën, tash më është ora një mbrëmjes. Biliarderon? Pa, pa, biliarder. Po, po të biliarderizoheshim qik, po hajtë. Albano, ti lexoni pari çdo status të drejtorit. Ky i fundit ishte tronditës, mblidh kolegët dhe shkoni të parët në ngushëllim. Hame, që bëre? Hame, ure ti. Po që bëre me? Po që bëra, po vlija gjumë, ora 3 mëgjesit. Vlija gjumë, po qo, ora 3 mëgjesit, kur të me njeri u telefon, qo. Qyqa, më mora frymë, vdiqa. Të mora frymë, në u kënë erda nga shpia ime. Erda me vrap, Albano. Pse u me qatë duke s'ka marrë me raket? Ku e di u me qa ka ardhur ti, ore? Për qa më thire njerë, ha? Si për qa të thira, moj. Ha, more, për qa thira? Na mori lumi, moj. Pse, more? Na mori lumi, moj. Ore, qarë, pse na mori lumi, njerë jem shumë njerë. Si pse na mori, se i desh i bys, na mori lumi, po të them. Qa është, more, se s'po kuptoj gjë? Cubi. Drejtorit, i kam vdek të dy prindrit. Ua! Po. Qa suati? Drejtorit, i kam vdek të dy prindrit. Ua, e të mërshme. Qa suati, ore? Drejtorit, i kanë vdekur të dy prindrit. E të mërshme, që po më thua, Albano? Më fakt, se ku për atëhen spanjisht, më të. E kupton ti, që kuptosht i sështjeti, po t'i gjo. Drejtorit, i kanë vdekur prindrit. E mora vesh, more, e mora, po qa po thua, more, Albano? Po, e mora vesh, more. E mora, more vesh, po të... Po, se më pjetë qa po them, po të drejtorit kam vdek të dy prindrit. Dakor, prap, jo, po të thjesht po të them qa thua në kuftimi... Po të them ti kam vdek të dy prindrit, moj! Piece of shit! Okej, okej. Qa s'kupton? Mirë, jo, e kuptova. Jo, më falë mua! Jo, e kuptova, e kuptova. Drejtorit i kam vdek të dy prindrit. E kuptova, dakor. E kuptova? Zë Panaia që Kristos, bravo. Shmëthe, shmëthe, mora, Albano, shmëthe. Ti shpë thash, moj, të thash, i kam vdek të dy prindrit, moj, shmëthe. Jo, në regullë e mora, veshe mora. Po, si, si kështu? Si, si kështu? Si kështu, kështu, tak fakt, direkt? Ha? Nuk kam informacion për to, tak faket, shu, po, mund të kem vdek dhe tak fakt, si kështu ati. Ua, si kështu, more, tak fakt, shu. Si tak fakt, mora, Albano. Mba, se s'kam vdek tak fakt, moj, se si shan aty, si ruajta. Po, si, more. Mund të kem vdek bip-bip. Ua, ua. Ua, që më the, more, Albano, po si kështu, more, bip-bip, more, Albano, ua! Po jo, mo jo, të gjo, bip-bipi ishte aludimi im. Mund të kem vdek tak fakt, si shtu ati. Tak fakt, që thua, more, Albano. Ua, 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 që më the, Zoti, ma më bëri me djesë të ftohtë, a do e plasë në shesh. Dë gjo këtu, dë gjo, dë gjo. Ta them anglisht. Jo, i më kuptoj shqipun. Kupton shqip? Kuptoj. Ta them anglisht më mirë. Mirë, ha. If you talk, if you speak one more word, I will make love to your whole family. Oh, really? Very hard. Okay. All night long. Okay. More vesh? Tashi, drejtori kam vdek prindrit, nuk e di tak fak apo bip-bip, mund t'i kem vdek dhek pluq-pluq, nuk e di. Shathua, more, Albano! Ua, po që po më thua kështu, more? Qa po të themoj që kam vdek drejtori prindrit po të themoj? Ua, e të mërshme, more, Albano! Mere rije njëri, ma. Ua, erdi... Që bëre, më, që bëre? Që bëre, më? Sa po ledzova statusin i drejtorit tuaj, ajte sa keqim ka ardhë, ma, ajte përnda erda me vrap. Më falë, po ku shjeti? Po, shkoj kështë në bërvaki, do më thënë. Marni. Hajtë, zë nëzë, nëzë. More, hajderi, more, hajderi. Po ja më erdhëm, Albano, e më haj, ju vetë dy tani. Përdore, more, përdore, më hajderi, më, ku ishit, më, qa të bëni, më? Po në shpinë. Ku vetët, më, qik e këto blusë, kështë, sigur të ka rëmë bordi, më. Po, më tani se jam e të dashurë, se bashketojmë bashkë me këte. Kë ke të dashurë ti, me Elionën? Po e më këtë gotë. Po, Albano. Po, pëses?
Hajmo çaj. Se vdiqet ti, po vdiqet prindrit e drejtorit. Po ti u se. Ua, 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 kush? Po më thua që kam vdekur prindrit e drejtorit e. Po të them, për kush kemi thënë me drejtorit tim? Në çfarë e lënduar për ku do ta marr? Ua, po si e thua kështu mu Albano, si e thua kështu? Ua, po si ta them, ja ta them shiko kështu. Vdiqem prindrit e drejtorit. Ua, sa gjuna. Po t'ja se me këndë, ba se vjenë më natyrshëm. Po jo Albano të mërzitur, mo va. Të mërzitur? Po gjuna, mërë Albano. Mërzit e ti, po si jo. Më ngërët mërë ka bëdeshën që jesi saq. Po Albano. Prindrit e drejtorit, mo. Që dashurim kë. Ua, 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 ua. Si fola mëshorit tim ashtu se. Ha, gjuna. E, ha mëshorit tim. Pas kam bjemi në mëshori kë. Po jo, mo jo. Po jo, mo. Shte për krevatin, mo, se unë jam. Unë jam business sex, mo, tja. A ka më business sex, ti mor business sex. Po jo, mo jo. Më bëmë ati business sex, të hyra njerë me sex unë të shikosh. Ta një... Direk sa të me binjak. Kujt... E këshu, këshu, të shketi këtë ti që në dy prindri. Qëna the kështu, more Albano, more. Po qa thua kështu, more Albano, more. Po, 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 si kështu, more Albano. Po sem ti dishin në dy prindri, po sem Hamore. Ku jemi? Ku isha? Në pub. Po ç'a bën në pub mora 3 mëngjesit, no, e pa ke përgjegjësia. Ora 3 mos tash shkohet pub valla. Po si shko kanë 3 mëngjesit pub mora, e te serioz more. Kur shkoj? Në paradite. Në 11. Në paradite. Në 11, po. Po jo. Dytë turbulta, dy shoca, fat të vjen në zyrë. Tash direkt te muhabet për çan thirrë tash. Se mle male papi. Për çan thirrë? Për lash bir papi. Po ti më në 11 nesër. Ta tregoj për çan thirrë, fare. Ta dosh po se po çan thirrë. Jo, ta tregoj. Po pa. Bane. Sa do bëj? Mo, bani mua se të plasa këtu. O Albano, di tani se kemi. Hajde mbas me, bëj çabë un. Morë sa bëj. Po çka ndodhur? Se më hangë shpirtin. U, Albano. Hamos, hajde. A mos më fal temi për të drejtorin. Çka mund si ta qepësh atë gojë ti? Po ta di më çka ndodh. Ti s'na dha Albano mora apo jo? Dhe bëj bëjum. Dakord? Dakord. Dakord. Dakord, shumë se mora Albano, shumë se. Ti da. A vash. Është dera kryesore kjo. Ah, mirë, hajt. Dera pallatit. Hajtë, sa, ikë po. Po futu një, që do bëjmë? Po ecë mu, ecë bëjmë a ibe dhe ti mu ju. Ecë mu, që do bëjmë? Po ecë mu se ta tregon a ibe. Mos, saj mirë të irit, mos! Mos! Kush është ka qerët më gjesë, mërë, qa janë ta njerës, mërë? Po kur në së fëjë që... Hajë, dorë. Pari harrova qa bërë. Jezik! Ka thënë bëj së bëj u gjepe.
Më falë të nderuar... Le, le. Të nderuar punonjës. Le, le. Më fal, me dashamirësinë më të madhe që mund të ketë një punë dhënës. Nuk e faj. Ndaj, nuk e faj. Më fal. Më fal, se unë ju dëgjova, domethënë. Po na dëgjove, po ne nuk të dëgjojmë dot. Nuk të dëgjojmë. Unë ju dëgjova, domethënë. Nuk të dëgjojmë dot, na shën mort. Na shën po shkirt. Nuk e faj. Po kujto se bim kocë drejt. Ne kemi të parin vlat kemi. E parë vlat. Po ti mos sa mund dalë. Po mos sa mund. Sa ka ndonë më... Ore, mos më përsëri se po i flasë drejtorit me gjithmonë. Po, vetëm tha bëjtë qatë... Po, përshopra! Sa problemi kam, e arrestuan, qërë? Asi problem nuk ka, pra nda erdhëm me këtu të gjithë bashkë. Kaj sa e mi gjash veta, me ato që në ndodhen, do i ashu, do i varosim bashkë. Shke, nuk të legjeri vetëm. Qfar? Mos më mërzit, zoti më të mirët merë. Zes më mori mua, mori ata. I kishim të gjithë si në në babi Në arri të gjithë si tronditje. Për kokë të vlajtë vetëm në arri si tronditje, drejto. Për të betohem. U tronditëm. E disë u tronditëm, more, po të them. Unë fillim sa se bitë të tërmet. Pasaj kuptoha që po të dritesh a unë. U tundë. Që mëngër të morë, ta mëngër. Qepegojnë, vëtëm përsëri që ato thotaj. Qepe. Qëtë, shiko Albaru. Qëtë so njerët, qëfar do loj problemi, unë do ta mirë presë, do ta marë me qëtësi. Pra kompania do t'ja dalë, nëse... O që kompani, more? E, di që do t'a mash me qëtësi, pra na jemi në këtu, të mbështesim. Nuk të lëmë vetëm. Së është problemi kompanis, që është problemi? Nuk është problemi kompanis. Të bo qike këto t'a shishtë, të pëtadhesh me ne drejtorë, të lutem. Paske qënë ta mama i buri fort dhe lider drejtorë që të kemi parë gjithë mund që nuk përkulleshe për para kësaj gjëme që të ra që pëse s'na ra neve po të ra ty ashtu kësaj gjëme që do ullëte më të fort e burave në qoj por dha? Duhet bësh i fort duhet bësh shumë i fort tjera situata nuk kemi qa me bëk shush jeta nuk kemi qa të bëjmë o zotri më fal Shiko, më falë, kur zotri, nderuar, të lutem, mirë këta punojësit e mi i njo, po ti kush jashtë shqitje një, se nuk të njo, kush është këj, mor? Nuk e njo, nuk e njo. Unë jam Zoj. Unë punoj ke kompania për balë jush. Po të zdo... Vëfële për të dërë. Po në përgjësi këshu shkojnë për të drejtorat, kur kanë hale, këshu probleme, tragedi se kjo, dhe më thënë, që ta kemë CV. E të shkoj qaj, dhe më thënë. Po drejtor. Lemo, lejtë, zojnë, dhe gjo vlajnë. Më lejo, se mendoj që fjasën e mërë të stafit. Po së që jasë të postri ashtu. Ka drejtë. Po. Mendoj që fjasën e mërë të këtyre. Jo. Më fal. Dikush nga ju të nderuar punonjës, sepse po duroj në mënyrë apokaliptike. Pra, këtë fasadë në orën 3 mëngjesit me këtë klon cirku që vjen dhe bën si sfilat mode me flok, dhe ju që të lutem, dikush nga ju të ketë mirësinë përpara se t'ju pushoj nga puna familjarisht. Të më ketë mirësit më tërgoj që farë pëndodh Albano ose ti Julian, dikush nga ju punoj se të mi të dalë gjojë. Tregoja, Juli, tregoja. Qohu, Juli, qohu, fol. Tregoja. Po, Julian, të gjoj. E drejt.
ke të drejt të di që ne un pub. Pop, pop, trrr, alo? Banja, ja o ke drejt, ta dishti? Se, si, po. Se, op, alo, pop, prr, zrr, grr, trrr, a. Pop, un, tre, një mdhjetë, thë. Trrr. Ke drejt, me drejt. Me të gjodjo un. Drejtor. Shumë. Ishte paka shumë si shta Juli, vetëm se nuk gjeti asgjë. Jo. Unë të kam në Facebook, të kam këshu të close friends, dhe të lezoj gjithdo status. Se drejtore, Elbete, të bëra dhe këshu cousin request, po së më pranove, se semi këshuri. Bëra dhe një Albano got engaged with drejtori, asa të së më pranove, unë përshaka e bëra, se sa shu. Për kokën time, përshaka e bëra. Drejtor, të duam shumë. Unë të lezoj gjithdo status që bënë. Dhe vuaj me ty bashkë me... Dhe sot, kur lezova këtë statusin e fundit, i fort u tregove dhe kështë e qëndisur. Dhe ne erdhëm... Më falj, për çfarë statusi e ke fjallë? Pa, të pa e kështë e bërë, nuk e di si do vazhdoj jetën ti me... Që nga nesër, pa ju të dy, po e di që kush do jesh nga zëmra të dy njëri tjetëri, njështë e qifti mrekullushëm dhe do vi ditaj, do bashkojemi bashkë për sëri. Nuk mos e lësho vetën ti tashi, do vi dita të gjithë do na vdesim prindrit a mavri. Qa po thua me, qfar prindesh? Po them që me që të vdicim prindrit, po mdushtesim. Ne për mirë kemi artë ashi. Porosita Elionën të vishe i mirë që të... Elionën e porosita unë, more. O, që ka papi! Cër, alo? Qar prindesh thua me, që po flet, more? Po prindrit, po që që shkruaj du në Facebook? Ja, la, gurit. Mba, u lësho e vete, no, bur, qa, bur, mos i gjikmo në shkënd. Qar, lësho, qa, qa. Po të një kush vëti je, mor, që qarë? Qa, u drejtor, qa. Të lutem, qa. Më falë, të lutem. Lësho, më dzire. Ullu, ullu, ullu. Dzire, mor, dzire, dzire. Po ullë, qar të dzire. Ma dzire mua, ma. Po zdo mua, në dzire Elionës, po, po në dzire Elionës, mor, aman. Shkime Elionën, mor. Shiko, shiko. E kuptova, e kuptova, e kuptova, e kuptova. Ju falenderoj që keni ardhur për këtë funeral të shkëqyr. Drejtor. Për këtë surpriz vdekje nga ju, të lutem, të lutem, ti cërri. I dashur punoj si më i daluar Albano Bogdanovic. E drejt. Urdhro, bëqik më. E drejt. Të lutem. Urdhro. Statusi që ke lexuar ti mor djalosh, ishte për një dy breshkat e mia që kam bërë statu... Mos i që e prindit të kam bërë kokën, mos i thua e breshka të rishon. More, më gjodhër e po të theme dhe njerë, më gjo mua, ishin breshka vërtet dhe nuk ishe status, ishe share memory before 3 years ago për dy breshka që kanë ndërruar jetë. Të shkreta dhe kanë ndërruar jetë, ja, shiko. S'kemi arru kodën e diun. Albano, më duke të dhe. Qita që që qi! E ti brejsh ka cërë e me papë të dhe. Albano, më duke të se e dhjim. Me? Më duke të se e dhjim. Qa bëmo? E dhjim më duke. Shiko, shiko, në fraksionin e një minuti duhet të zhduke një nga shpia ime pas një zhurm frimari. Po lutem shumë thjesht. Po jo këtë drejt. Mund të them diçka në emër të stafit të lutem. Ti mos ta ndiq kështu. Na le të mbledhim çik veten se ne të kemi të çanim prindrit. Po i kam gjatë. Më lejo të paktën të lexoj fjalimin. Po i kam gjatë prindër, mos mund lexosh fjalimin. Po lutem dilja. Po më lexo mo të lexoj fjalimin. Dilja se do heq nga puna. Ikim pa po. Po drejtor të lutem. Dilni jashtë urgjent. Po drejtor të lutem se kam fjalimin e shënova në notë. Të lutem. Albano. Po ikim o ikim tani. Mos lekët. Të lutem dil tani. Më shika fik telefonin. Dil jashtë. Miru pafsh. Dil jashtë, mor, dil jashtë, o cërri, dil jashtë. Cërë, në pap. Po nuk më kanë vdekur, ta thash njerë. Jam për gjumër se do e kisha... Bën gabim që i quam prindrit breshka se shamë në kokën. Bën gabim. Jam për gjumër se do e kisha therë me dores dere. Prindrit nuk quam breshka, si do mos nëna. Dil jashtë. Mu një kuash dhe prostitut do gjipo breshk nuk i duhet nëna. Dil jashtë. Po dilni të gjithë jashtë, të gjithë jashtë, më liri flet gjumë. Ignorant, punoj si ignorant. Si vristi breshkat! Më falë, me le zotë. Më falë, edhe njerë po ju pyës me dashamirësi olimpike. Qfar,
çfarë dhe kush dreqin jeni dhe çfarë dhe çfarë dreqin e djallit të universit të satanaj doni këtu. Po do pres të tretat që ta qaj. Se ta fashë. Pa, Zonja dhe zotrinë, rikthehemi pas pak në apartamentin Gjyç në publicitet. Bum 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 b